Mirë kam gjatë. Mirë ekonomi. Po, ka shkesh po kalon. Ka shkesh. Jo më po. Më ngon liria. I need freedom. I need some... Fresh air. Po, ti besoj di që ti më kesh rinën çdo sekund që ti mund ndush. Po pra, po... Shijoj e ta kam fundi herë. Nik truni me bo medali. Me bo me tik dhe... Nik truni për 13 ditë të ti kam anxhu. Kjede ti. Në kujtë ma mirë po e që dhejnë fundi. Po, sa të të... Ta shumë nik truni që kam anxhu 13 ditë që po e arxhoj 90. Po e arxhoj 90. Po e arxhoj 90. Ta bëjmë si burrat. Qamë burë, s'ke pëse dele burë. Për zotet, pëse dole. S'kam se rritë. Ta shi që filloje, se vdeme.